Shumë larg ekranit i përfshir më shumë mes filmit dhe teatrit, aktori Amos Zaharia thotë se është gati të ecë në hapat e SM-s, Ylka Mujos. Ai tregon se kjo gjë e ka ndihmuar, por edhe e ka nxitur për të pasur më shumë personalitetin e tij si aktor. Çfarë thot për të ëmën aktor Amosi? Për mua një nën, një shoqe dhe njeriu më i mirë që un kam patur fatin që ta kem pranë jetës time. E ndjej veten jashtëzakonisht shumë e fatmanur, shumë. Është personi që më ka mësuar gjitha virtytet në jetë, është personi që është shqetësuar gjithmonë për mua, është personi që ka derdhur lot për mua, është personi që zgjohej në mëngjes me mendimin tim të binte edhe bie ndarke me mendimin tim. Do shumë edhe unë e dua shumë. Amos Zaharia teksa zbulon se ka disa projekte gati, tregon edhe një sekret rreth pasionit të tij. Edhe pse ka interpretuar në shumë komedi, ai në interpretim e gjen veten më afër dramës. Bëj më shumë komedi. Jam më shumë afër dramës si natyrë, edhe pse mbase s'duket. Më pëlqen më shumë drama, më duket sikur zbërthehen më shumë më mirë historitë njerëzore nëpërmjet dramave. Kurse e qeshura ka një lloj elaboracioni psikik, kurse drama është më shumë emocion, më shumë emocionale. Vëllai Elia Zaharis e martuar me princin Leka në rolin e Kunatit, Amos ka treguar në Ideal bisedat me princin për filmin. Leka është shumë pozitiv ka shumeje. A i thot që unë të vlerësoj si një nga aktorët brezit tënë që kam shumë respekt, si me thënë, dhe unë e vlerësoj shumë kur vjen nga një mëndje si ajo e Lekës. Po, ne kemi bërë një tentativ për të bërë një shfaqe, të cilën e nisëm, po për çështje arsye teknike nuk patëm mundësi ta çojmë deri në fund, megjithatë mbetet një projekt i hapur. Ka shkaktuar mjaft të qeshura në studio kur Amos ka folur për puthjet ende të parealizuara në rolet e tij. Cili nga meshkujt shqiptar do puthje në buzë në një rol dhe cila nga vajzat ka mbetur pa puthur? Se ke puthur aq shumë. Atëherë, për meshkuj më kam bet fiksim Bujara Siriu. Ta erë shoftë ma Bujar. Për sa i përket femrave, nuk është e vërtetë që i kam puthur të gjitha. Po një pjesë të mirë. Po një pjesë. Më kam betur shumë që është e vërtetë pa puthur. Nuk e di, mbase Linda, jo Lindën e kam puthur. Po ke puthë ke pasë rol. Jo më gjë, po se di. Niada Saliesin e ke puthë? Jo. Edhe Biles kam dash ta puthë edhe jashtë kamerave, kështu që në adoleshencë nuk diskutohet. Ah, okay.